Avokati inspektore së përgjithshme të Bankës së Shqipërisë Elivar Golemi e ka quajtur si të paligjshëm procedurën e arrestimit të klientes së tij. Pas takimit me inspektoren Golemi, avokati Fatos Shanaj theksoi se të hënën do të kërkojë ndryshim të masës së sigurisë për klienten e tij. Jo arrestimin, procedura është. Pishmëria e arrestit duhet ndjekësh procedurën për të arrestuar. Gjykimi do mungesë ka kushtet përcaktuara procedurale kur bëhen, kur personi nuk dihet, deklarohet mungesa etj. Etj. Kështu na heq mundësinë për të mbrojtur në shkallë gjykimi. Avokati tha se do të kërkojë mas tjetër për Golemin, duke shtuar se një 37 vjeçare intelektuale nuk mund të futet në burg. Sigurisht do kërkojmë që të ankojmë vendimin në apel sepse shkallë e parë u ezaurua, gjykimi shkallë parë. Të hënën do të jetë vetëm verifikimi mas sigurimit dhe kushteve të sigurimit.